Kryeministri Edi Rama ka marrë një goditje të fortë nga SBA për investime strategjike. Të gjithë dimë se si profituan nga ky ligj burri Olta Gjaçkës, Vëllum Gjoka, e shumë persona të tjerë të lidhur me pushtetin. Dash publikoi raportin për klimën e investimeve ku përveç kritikave për PPP-t dhe tenderët, përmendet në shumë raste ligji për investime strategjike. Sipas Dash, ndonse ai u krijua për të thithur investitor nga jashtë, ata që kanë përfituar më shumë janë klientët e qeverisë. Për të nxitur investimet në sektorët strategjik, qeveria e Shqipërisë miratoi një ligj të ri për investime strategjike në maj 2015. Sipas ligjit të ri, një investim strategjik mund të përfitojë nga asistenca procedure asistuar ose procedure veçantë nga qeveria për të ndihmuar në procesin e dhënies së lejeve. Pavarësisht legjislacionit mbështetës, shumë pak investitorë të huaj kanë përfituar nga statusi investitor strategjik, pjesa dërmuese e projekteve u janë dhënë kompanive vendase që operojnë në sektorin e turizmit. Pjesa e parëndësishme e investitorëve të huaj që kanë përfituar nga statusi investitorëve strategjik kanë nxitur perceptimin tek investitorët e huaj se nga ligji kanë përfituar kryesisht kompanitë vendase me lidhje të forta me majorancën qeverisëse, thuhet e zeza mbi të bardhë në raportin e Dash. Por jo vetëm kaq. Sipas amerikanëve, ndonse afatet e ligjit janë shtyr, investitorët e huaj druhen të aplikojnë. Nisma nuk ka tërhequr investimet e huaja të konsiderueshme, edhe pse afati i ligjit të shtyr disa herë që nga afati fillestar i tij, i dhjetorit 2018. Ligji skadoi në dhjetor 2023 dhe parlamenti zgjati mandatin e tij deri në dhjetor 2024. Shumica prej rreth 60 projekteve të miratuara fokusohen në sektorin e turizmit dhe dominohen nga investitorët vendas, pijohet më tej. Po ashtu, përmendet aeroporti i Vlorës. Sipas Dash, qeveria ndërhyri në një zonë të mbrojtur duke dëmtuar biodiversitetin, duke cituar BE. Dash shprehet se përmes ligjit për investime strategjike, u ndërhyet tek zonat e mbrojtura. 36 organizata ndërkombëtare dhe vendase të shoqërisë civile dërguan një letër të hapur kryeministrit Rama, duke theksuar kërcënimin e dëmeve të pakthyeshme që projekti aeroporti ndërkombëtar të Vlorës paraqet për peizazhin e mbrojtur Vjollsnart. BE vuri në dukje në raportin e progresit se legjislacioni për investime strategjike ngres shqetësime për dosjen e biodiversitetit, pasi mund të çojë në investime të mëdha turistike dhe industriale në zonat e mbrojtura. Komisioni Evropian rekomandoi që autoritetet shqiptare të marrin masa të menjëhershme për të rishikuar dhe përmirësuar vlerësimet e ndikimit mjedisor dhe strategjik në projektet, planet dhe programet ekzistuese dhe të planifikuara, veçanërisht në sektorët e hidrocentralit, ndërtimit, turizmit, transportit dhe minierave, vijon raporti. Sipas amerikanëve, korrupsioni i vazhdueshëm, zbatimi i pabarabartë i legjislacionit, burokracia e rëndë, shtrembrimi i konkurrencës dhe mungesa e transparencës pengojnë komunitetin e biznesit.